Aiqë u cilësua si skandal, po konsiderohet nga qeveria si një metodë për të luftuar informalitetin në paga dhe evazionin fiskal. Databaza e pagave e bërë publike në dhjetorin e vitit të kaluar, nxorri në pa problemet me deklarimet e pagave dhe me ngritjen e njësisë anti-informalitet, një pjesë e mirë e tatim paguesve kanë reflektuar. Për të vijuar me të njëjtën frymë, KRYEMINISTRI Edi Rama po mendon që paga të bëhen publike çdo vit. Mendojmë që është e udhës që në këshillimin e ardhshëm kombëtar, ne t'i pyesim shqiptarët a mos është vallë më mirë që një herë në vit të gjitha pagat bëhen publike. Rezultati i kontrolleve të ushtruara deri më tani nga njësia anti-informalitet në rreth 10.000 tatim pagues është që për 51.000 të punësuar janë arritur pagat me mbi 10.000 lekë të reja. Është një kohë kur patjetër të gjithë bizneset duhet të hedhin një hap më tutje për të formalizuar marrëdhëniet me punëmarrësit e tyre, për të formalizuar pagat e tyre dhe për të mos ngrënë pensionin e tyre. Si mund të hahet pensioni tjetrit? Në filtër do të kaloj edhe jetesa luksoze e disave që rezultojnë me paga të ulta të deklaruara. Nuk mund të deklarosh të ardhura X dhe të kesh shtëpia edhe vetura që nuk bëhen kurrë me të ardhura. Ndërkohë, jo vetëm që bizneset do të duhet të presin dy herë në vit njësinë anti-informalitet për kontrole në deklarimin e pagave, por do të ketë edhe masa ndërshkuese më të forta ndaj shkelzve. Të gjitha profesionet e lira do të duhet të paguajnë tatimin në bazë të këtij ligji. Për të gjitha shkeljet administrative apo ato shkelje që përbëjnë evazion tatimor, do të ketë, nëse më parë kishte një rivlerësim apo një gjob të barabart me 100% të totalit të rivlerësimit, tashmë do të shkojmë në 200%. Do të dyfishojmë dhe masën për mos deklarimin e pagës së sakt nga punonjësi. Thirrja që bëhet për komunitetin e biznesit është që të vetë rregullohet dhe të mos presë kontrollet.